Allahumme salli ala Muhammed wa ali Muhammed. O Allahu im, me të vërtetë Ti e ke zbritur Kuranin. O Allahu im, madhroje dëshirën time ndaj Teje. O Allahu im, bëre Kuranin dritë në shikimin tim dhe shefaat në zemrën time. O Allahu im, largo brengën dhe dëshprimin nga shpirti im. O Allahu im, zbukurona gjuhën tonë me Kuran. O Allahu ynë, zbukuroma fytyrën time me Kuran. O Allah, forcoma trupin tim me leximin e Kuranit. Leximin e Kuranit peshoje rëndë në peshoren time. O Allahu im, më bën të mundshme leximin e Kuranit me respekt edhe ditën edhe natën. O Allahu im, më ringjall me Pejgamberin dhe familjen e tij të mirë, të zgjedhur dhe të pastër. E pranofsh.